do ta prezantojmë dhe banorën tjetër që do futet, po fillimisht ju rikujtoj që televotimi është i hapur edhe për pak qaste. Me njëherë pas prezantimit të këtij klipi, do ta mbyllim zyrtarisht televotimin për fituesin, kështu që votoni, nxitoni, dërgoni edhe votat e fundit që i keni, sepse do mbyllet ky televotim dhe do ta zbulojmë se kush është fituesi. Mund të votoni nëpërmes websajtit ton itsmyown.live, ku mund të dërgoni vota online nga e gjithë bota. Po ashtu mund të votoni edhe nëpërmes numrave tanë të telefonit duke dërgu SMS me tekstin home dhe me shifrën përkatëse të banorit që dëshironi të jetë zyrtarisht fituesi It's My Home. E keni në këtë nominim kokë më kokë Lolën dhe Fatmirën. Njërin nga këta do të jetë fituesi i It's My Home 3. Ne do të ndalemi të flasim pak për banorën tjetër që do futet në shtëpim, një zonjë e vërtet me shumë gjyra, por që jeta e ka sfidu në shumë sfera. Por që kjo asnjëherë nuk pranon të dorëzohet për qëllimet e saj, vjen Valentina nga Italia e bukur, e ndjekim klipin e saj prezantues dhe kthehemi përsëri në studio. Përshëndetje, jam Valentina, vim nga Italia, jam 3 janari 72-shit, 52 vjeqe, jam Tirance me originë. Mere me shumë punë të ndryshme, për momentin jam muratore mirë fillë. Nga kjo eksperiencë pres shumë gjëra, duhet t'ja shëmbullin ti më të mirë si grua. 3 sezonet jo, po sezonin e fundit e kam ndjekur. Mendimi im janë 2 lojtarë që më pëlqejnë, po më shumë Fatmirin. Kur mos thuaj kur, thot populli, po që nuk e di këtë gjë. Ëndra ime nuk është as çmimi dhe as dashuria. Kisha sakrifikuar për lojën gjithçka, por asnjë gjë që të dal nga vetja ime si grua, si nën. Çudia do jetë në qoftë se ka përballje fizike, është e palejushme përballja fizike, kurse të tjerat janë e hapur. Dhe unë nuk më pëlqen termi tradhti, nuk do e bëja kurrë. Ishit tim do t'i them që ishin e ngre lartë dhe ajtë të tërheqë poshtë, është një gjë shumë e lodhshme, nuk supertohet. Shoqëria është më rëndësishme, dashuria shkon dhe vjen. Më pëlqen edhe bananet, më pëlqen edhe pjeshkët, janë fruta shumë të fshishëm që të dyja. As mbi pesh dhe as nën pesh, një pesh ideale për femra do jetë mirë, duhet jemi gjithmonë të kuruar në kilogramët tonë. Kafe, sempre kafe, gjithmonë kafe. Detin e duan gjithë kohën 100%, kurse borë 99%. Kur kam qenë e vogël, thosha gjithmonë do bëhem mësuese letërsie. Te pamja ime më pëlqejnë sytë, që fëmijët më thonë gjithmonë mamë pse s'na i dhe sytë.